Presidenti Trump konfirmon vrasjen e udhëheqësit të ISIS-it Abu Bakr al-Baghdadi gjatë një operacioni të forcave amerikane në Idlib të Sirisë. Qindra irakian vazhdojnë protestat antiqeveritare në sheshin Tahrir të Bagdadit. Zjarret në Kaliforni shkaktojnë evakuimin e më shumë se 90.000 banorëve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, jam Rodina Dervishi. Në këtë emision mund të ndiqni rezultatet e një studimi mbi dhunën dhe ngasmimet seksuale ndaj fëmijëve në Shqipëri. Një reportazh nga pulti i Dukagjinit i lënë në arrest nga strukturat shtetërore në vend. Nga zhvillimet këtu në Shtetet e Bashkuara do të flasim për garën e demokratëve për të fituar kandidaturën e partisë së tyre për zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Një operacion i forcave speciale ushtarake amerikane në veri perëndim të Sirisë vuri në shënjestër me sukses dhe eliminoi dhunshëm udhëheqësin e Shtetit Islamik Abu Bakr al-Baghdadi, njoftoi presidenti Donald Trump përmes një fjalimi televiziv kombëtar sot në mëngjes. Presidenti Donald Trump tha se udhëheqësi i Shtetit Islamik Abu Bakr al-Baghdadi është vrarë pas një operacioni të forcave speciale ushtarake amerikane në Siri. Last night, the United States Brëm, Shtetet e Bashkuara sollën pra drejtësisë terroristin më të kërkuar në botë. Abu Bakr al-Baghdadi is dead. Abu Bakr al-Baghdadi është vrarë. Ai ishte themeluesi dhe drejtuesi i ISIS. Presidenti tha nga shtëpia e bardhë se asnjë personel amerikan nuk ishte dëmtuar gjatë operacionit, por se një numër i madh e luftëtarëve të Bagdadit ishin vrarë. Ai tha se udhëheqësi i Shtetit Islamik ishte fshehur në një tunel nga përpoqët e ikte. He had dragged 3 of his young children with him. Bagdadi mori me vete në tunel 3 nga fëmijët e tij. Ai arriti në fund të tunelit ndërsa ndiqej nga qentan. Ai akuzoi lekun me lënë shpërthyese duke vrarë veten dhe 3 fëmijët. He ignited his vest, killing himself and the 3 children. Raportimet e mediave thanë se emisionin në provincën Idlib të Sirisë përfshinte helikopter, avion dhe dron amerikan. Presidenti Trump tha nga shtëpia e bardhë se eliminimi i Bagdadit tregon ndjekjen e pamëshirshme të udhëheqësve terrorist dhe angazhimin e palëkundër amerikan në mundjen e terroristëve të ISIS-it dhe organizatave të tjera terroriste. Bagdadi lindi në vitin 1971 në Samara të Irakut. Ai u kap nga forcat amerikane dhe u mbajt në kampin Buqa përgjatë kufirit Irak-Kuvajt mes vitit 2003 dhe 2009 para se të lirohej. Në vitin 2014 ai deklaroi krijimin e kalifatit të Shtetit Islamik në Siri dhe Irak. Vetë ISIS shumë shpejt pushtoi pjesën më të madhe të Irakut dhe Sirisë dhe në kulmin e tij mund të ketë kontrolluar deri në 40% të Irakut. Në qershor të vitit 2017, qeveria irakiane shpalli fitore ndaj ISIS-it në qytetin Mosul. Kryeministri irakian Haider al-Abadi deklaroi fitoren e plot ndaj grupit militant në dhjetor të vitit 2017. Qendra demonstrues irakian vazhduan protestat e tyre antiqeveritare sot në sheshin Tahrir të Bagdadit. Më shumë se 60 protestues janë vrarë në përleshje me policinë që prej demonstratave të filluara javën e kaluar. Shërbimi i Irakut kundër terrorizmit tha në një deklarat sot se ishte dislokuar në zonë për të mbrojtur ndërtesat shtetërore nga element të padisiplinuar. Njësia e luftës kundër terrorizmit tha se është udhëzuar të përdorë të gjitha masat e nevojshme për t'i dhënë fund protestave kundër qeverisë kryeministrit Abdul Mahdi. Në kuadrin e timeve që po zhvillohen në Kongres të në Shtetet e Bashkuara për shkarkimin e presidentit Donald Trump, dëshmoi dje edhe Philip Ricker, ndihmës sekretar shteti në detyrë për Evropën dhe Eurazin. Shkaktoi ndërkohë polemika ish komenti i shefit personelit të Shtëpisë së Bardhë, generalit John Kelly, i cili u shpreh se e pati këshilluar presidentit të mos zgjidhte njerëz që i thon vetëm po, pasi kështu do të rrezikonte të hetojë dhe të shkarkohej nga Kongresi. Generali në pension i Marinsave që shërbeu si shef personel i Shtëpisë së Bardhë për 1 vit e gjysmë, John Kelly tha gjatë një konference në Sea Island se gjatë ditëve të fundit të tij në detyrë i pati ofruar presidentit Trump një këshill. Ndërsa ishim ende në proces të gjetjes së dikujt që do të zinte vendin tim, i thash që çfarëdo që të bësh, mos merr në punë një njerëz që të thotë vetëm po.
dikë që nuk do të thotë të vërtetën. Po e bëre këtë gjë, mendoj se do të akuzohesh për të shkarkuar. Because if you do, I believe you'll be impeached. Presidenti Trump qarkulloi menjëherë një deklaratë ku mohon që zoti Kelly t'i ketë thënë një gjë të tillë. Ndërkaq hetuesit në Kongres vazhduan të dëgjojnë me dyrë të mbyllura dëshmitë e zyrtarëve të lartë të Departamentit të Shtetit. Sipas ABC News, dimësekretari i Shtetit në detyrë për Evropën dhe Eurazin, Philip Ricker, ju përgjigj thirrjes për paraqitjen në Kongres me gjithë urdhrin e Departamentit të Shtetit për të mos bashkëpunuar me hetimet. Sipas ABC News, ai u shpreh se së bashku me kolegë të tjerë ishte përpjekur të mbronte ambasadoren amerikane në Ukrainë, kur ajo u bë objektivi një sulmi të koordinuar, por ishin anashkaluar nga zyrtarët më të lartë të Departamentit të Shtetit. I've known him for a number of years. I think he's E kam njohur prej vitesh, mendoj se po tregohet i sinqert dhe rrëfen ato çfarë ka parë. what he's observed. Dëshmia e zotit Ricker duket se implikon nivelet më të larta të Departamentit të Shtetit në një proces të përshkruar nga dëshmitarët si një politike jashtme në hije që i shërben interesave politike të presidentit. Megjithatë, sipas agjencisë Reuters, zoti Ricker do të thoshte ligjvënësve se ai nuk kishte dieni nëse asistenca amerikane për sigurinë në Ukrainë u pezullua për t'i bërë presion Kievit të fillonte hetime që do të ndihmonin rizgjedhjen e presidentit Trump në 2020. Ligjvënësit republikanë thonë se zoti Ricker nuk ofroi ndonjë evidencë të re që mund të fajsonte presidentin. The testimony was Është në fakt e kundërta, dëshmia ishte në terma të gjera, ishte një ditë e mirë për presidentin, një ditë e mirë për popullin amerikan. people. I think his testimony Mendoj se kjo dëshmi është e besueshme, vetëm se nuk ka ndonjë zbulim tronditës, asgjë e re, të njëjtat. same stuff. Por kritikët e presidentit thonë se evidenca ka filluar të grumbullohet. For a long time I said he isn't worth Për një kohë të gjatë thoja se derisa të qartësohen gjërat, nuk ja vlen ta shkarkojmë pasi do të përçahet vendi. Dhe gjithnjë kam thënë se kur do të mbledhim më shumë fakte, atëherë do të jemi gati. Dhe ne jemi gati. and we were ready. Zjarret në pjesën veriore të Kalifornisë kanë shkaktuar evakuimin e 90.000 banorëve atje. Në orët e para të mëngjesit sot, Departamenti i Zjarr Fikseve në Sonoma dërgoi një paralajmërim për shtimin e aktivitetit të zjarreve, duke kërkuar evakuimin e menjëhershëm të banorëve nga zonat e rrezikuara. Urdhri për evakuim theksonte rrezikun e pashmangshëm për jetët e njerëzve, dhe kërkoi largimi sa më parë. Ndërkohë, miliona banorë të Kalifornisë po përballen me ndërprerje të energjisë elektrike, ndërsa kompania shpërndarëse Pacific Gas and Electric vendosi të shtunën që të fillojë ndërprerjen e energjisë në shkallë të gjerë. Kompania shpërndarëse e energjisë tha se erat e forta përbëjnë rrezik, duke shkaktuar shkëndija tek linjat elektrike dhe përhapjen e shpejtë të zjarreve. Në Shqipëri, sipas një studimi, më shumë se 10% e fëmijëve pohojnë se kanë përjetuar dhunë dhe ngacmime seksuale. Për të ndihmuar fëmijët dhe adoleshentët e viktimizuar, sapo është ngritur qendra kombëtare e shërbimeve të integruara për ta. Korrespondenti Liriana Golli ka përgatitur kronikën nga Tirana. Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve publikoi një raport sipas të cilit afro 11% e fëmijëve shqiptar pohojnë se janë bërë viktima të dhunës dhe ngacmimit seksual. Grupmoshat e intervistuara janë 11, 13 dhe 16 vjeçare në të gjithë territorin e Shqipërisë, gjë që bëri të domosdoshme ngritjen e një qendre kombëtare të shërbimeve të integruara për mbrojtjen e fëmijëve dhe adoleshentëve nga dhuna seksuale. 1 në 10 fëmijë deklarohet viktimë e dhunës seksuale, që thotë jemi thuajse me nivelin Bashkimit Evropian kemi një përqindje që mund të jetë edhe shumë e justifikueshme për ata që merren me studime. Neglizhimi 25, thuajse 26%, dhuna fizike 76%, që do thotë 2/3 e fëmijëve në Shqipëri që raportojnë dhunë fizike, dhuna psikologjike, pa diskutim që e dim që është më e përhapur, dhe te gratë në fakt dhe nivel tepër të lartë, 83%. Sipas një vërtimi kombëtar të Institutit Statistikave, dhuna ndaj grave dhe vajzave në Shqipëri, rreth 15% e vajzave të moshës 18 deri 24 vjeçare përjetojnë dhunë seksuale aktualisht. Institucionet shtetërore po i shtojnë përpjekjet në ndihmë të fëmijëve dhe adoleshentëve, ndërsa në gjithë vendin janë angazhuar mbi 235 punonjës të mbrojtjes së fëmijëve. Vetë Agjencia Shtetërore ka monitoruar dhe ka asistuar 15 raste të abuzimit seksual të miturve, të vajzave të djemve. Së bashku me Alonqë 16, që në 11, bashkë me CRCA-n, që kanë referuar dhe rastet që ne po i ndjekim, më besoni që janë shumë sfidat vështira. Kemi sfidat me prindrit, po flasim si që janë konkretisht, pra si është situata konkrete.
me prindrit, fatmirësisht fal punës dhe koordinimi që kemi strukturat në nivel vendor, fal PMF-ve, punës të bërjes së fëmijëve, me strukturat e policisë, kemi një numër jo identifikimi, mos i ngatrojmë, kemi një numër të ngri raportimit që vetë viktimat, vajza, dhe mbas 3 vitesh, dhe mbas 5 vitesh kanë gjetur guximin të raportojnë tre strukturat shtetërore për të gjetur mbështetje. Shqipëria nuk ka patur deri tani qendra me shërbime të integruara për viktimat e dhunës seksuale si këshillimi, avokatia dhe hetimi penal, ndonse dhuna ndaj tyre është e vazhdueshme. 2% e fëmijëve të moshës 1 vjeçare kanë thënë që po, që ngjarje po ndodh akoma, pra dhe në këtë moment që flasim. 3,8%, 4% pra 13 vjeçarëve kanë thënë në këtë ditë po ngjarja vazhdon. Për sa i përket incidentës së sjelljeve, çfarë kemi identifikuar neve, i kemi të gjitha format. Forma më e përhapur është ajo që konsiderohet më ka shqetësuar duke folur për marrëdhënie seksuale ose për seksin. Pra do thotë që hyn tek ngacmimi seksual, nuk hyn tek ajo që ne themi dhuna seksuale me kontakt. Qendra Kombëtare e Shërbimeve të Integruara për Mbrojtjen e Fëmijëve, Adoleshentëve nga dhuna seksuale është angazhuar për informimin dhe këshillimin, duke u mbështetur dhe referuar denoncuar çdo rast dhune të fëmijëve dhe adoleshentëve. Qendra do të bashkojë në një të gjitha agjencitë dhe zyrat për mbrojtjen e fëmijëve së bashku me policinë dhe sistemin e drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Dukagjini me 3 njësi administrative është një nga zonat malore më të varfra në veri të Shqipërisë, ku thuajse mungon plotësisht vëmendja e strukturave shtetërore për problemet e banorëve atje. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pulum Sulo ishte në pult të Dukagjini dhe përgatiti reportazhin që po transmetojmë. Rruga drejt fshatrave të Dukagjinit është dëshmia më e mirë e harresës ku janë lënë banorët e 3 njësive administrative, Pultit, Shalës dhe Shoshit. Prej më shumë se 20 vitesh është apeluar nga banorët dhe zyrtarët vendor, por gjendja e rrugës vetëm sa është përkeqësuar. Kryetari i njësisë administrative të Pultit Tom Marku thotë se gjatë 20 viteve të fundit në këtë rrugë kanë humbur jetën disa banorë të zonës. Infrastruktura lën shumë për dëshiruesit e mos infrastruktura rrugore. Vetëm me ke pjesë që kaluam në pejper e kalit e këtu ku ndodhemi, në këtë rrugë kanë vdekur 52 vjet. Kjo rrugë nuk është dorë tash 30 vjet ose qyshin 72 që është bën rrugë. Pulti është një nga 3 njësitë administrative të Dukagjinit dhe këtu gjendet sipërfaqja më e madhe e mbjellë me kështeja. Njësia e Pultit përbohet nga 7 fshatra me rreth 3200 banorë, pavarësisht servisit gjatë dimrit. Në pranverë është pas një lloj smundjet në kështej, e cila është një masiv për 2000 hektarësh. Kjo smundje quhet garanzazez kineze edhe rrezikon të zhduket gjithë ky masiv pijor, ku tornat kryesore këta banori kanë nga fruti i kështejës. Në të gjithë bashkinë e Shkodrës gjenden rreth 3500 hektar me gështenja, që përbëjnë edhe sipërfaqen më të madhe në Shqipëri. Banorët shprehen se për shkak të sëmundjes këtë vit ka rënë prodhimi, duke dëmtuar ekonomitë e familjeve të tyre. Personalisht vet për mi 500 rënë kështeja i kam. Kështeja të mëdha të vjetra, 100 vjeçare, e kalim, janë trasha ka 1 metër. Edhe në këtë sipërfaqe as 80% sëmjet nuk merren. Për kësaj smundjes që u ka filluar. Që nga shfaqja e sëmundjes, banorët kanë kërkuar mbështetjen e strukturave të specializuara të shtetit. Megjithëse kanë kaluar disa muaj, ata vazhdojnë të apelojnë për ndihmë. Me bën i krasitje, me bën i ato spërkatje, domethënë që i tokën luftë kundër sëmundjes së këtu. Na ndihmon kjo punë shumë, se domethënë si rezultat çdo shtëpi den 2 milion, 3 milion, 1 milion sipas domethënë parcelave, zonave që i ka fites. Kërkojmë me na morë mosa, o shteti, ministeria, na morën mosa, na vinin një mos se përndryshe është përzhdukët 2000 hektar, kështeja si është kryesisht ekonomia kryesore për me bajt zallë frymin e të në banorëve. Specialisti i pyjeve dhe mjedisit pranë Bashkisë së Shkodrës, Jozef Ndosi, thotë se bashkia ka përcjell shqetësimin e banorëve e institucioneve përgjegjëse. Që në muajin maj ka arrit shqetësimi nga administratori edhe nga teknikët e zonës që janë në terren. Bashkia e Shkodrës ja ka drejtuar shqetësimin Ministrisë së Mjedisit, kemi marrë një përgjigje. Më pas ka vazhduar komunikimi dhe në bashkëpunim me prefektin edhe me Ministrinë e Bujqësisë është ngritur një grup pune, por nuk e di sepse nuk është vazhduar me tutje me rastin.
për të mbledhur, për të dalë në terren edhe për të rishikuar çështjen. Varfëria dhe vështirësitë e jetesës kanë shtyrë vitet e fundit disa banorë të fshatrave të Pultit të drejtohen kultivimit të bimëve narkotike. Kryetari Marko thos se në përpjekje për të luftuar këtë fenomen, është hartuar edhe një program për të nxitur punësimin e banorëve. Njësia Pult ka rreth 23 vjet që janë dënuar nga kjo njësi me 117 vite burg. Edhe në qoftë se konvertojmë shpenzimet që pagun shteti për këta të burgosën, është sa 34 vjet nima ekonomike e njësisë administrative Pult. Projekti parashikon punësimin e një pjesë të banorëve në shërbimet për gështenjat, por deri tani ai nuk ka gjetur mbështetje as nga struktura shtetërore dhe as shoqatat jo qeveritare. Ndërkohë, eksperti i organizatës SNVP Mark Rupa thosë se situata është serioze dhe se pas Malësisë së Madhe dhe Shkodrës, sëmundja gërzës së gështenjës po përhapet edhe në zona të tjera në veri të vendit. Pas Reçit kemi një përhapje edhe në zonën e Dukaxhinit, është preke gjithë zona e Dukaxhinit, siç shifet edhe nga evidencat e banorëve, por edhe nga cilësia e drurit, e pemëve, frutave, në bazë të dhënave dhe ndërkombëtare. Shpejtësia hapjes së këtij insektit është rreth 25 km në vit vjerore. Duhet urgjentisht që të merren masa konkrete, të alokohen fonde dhe të fillojnë punën institutet kërkimore bashkë me ekipet e terrenit në mënyrë që të evidentojnë situatën dhe të ndërhyjnë direkt. Zgjidhje ka, nuk është një situatë pa zgjidhje, ka dhe kosto, por kostot janë shumë më të vogla se sa dami vjetor që jep kjo sëmundje. Fshatrat e Pultit kanë një pesazh të pakrahasueshëm natyror, por për shkak të vështirësive të rrugës, të pakt janë ata që mund ta shijojnë. Ndërkohë, pas disa javësh me ardhjen e dimrit, rruga do të bllokohet deri në pranverë. Për Zërin e Amerikës, nga njësia administrative e Pultit në Bashkinë e Shkodrës, Pëllum Sulo. Me ditare në Ulqini ka një histori të pasur detare, gjatë kohërave ka qenë kantier i njohur i ndërtimit të anijeve në Adriatik. Studiuesit dhe mirënjohësit e kësaj fushe kanë kërkuar vazhdimisht ndërtimin e muzeut detar, i cili do të ishte një pikë tërheqëse për turistët e shumë të qytetit. Korrespondenti i Zërit e Amerikës Alisa Alaj ka përgatitur kronikën. Ulqini ka një traditë të lashtë në fushën e detarizë dhe marinaret ulqinak i dhanë një frymarit detarizë shqiptare në përgjithësi. Kjo traditë ishte e pranishme që nga koha e lire me anijet karakteristike që ishin model për ndërtimtarinë bashkëkohore të lëndrimit. Që nga anijet e para që ne kemi pasur, Liburnë dhe Lemben, që i kanë pasur i dirën, ato ishin anijet vogla dhe shumë të shpejtë. Dhe romakët, mbasi pushtuan i lirin, këto anije i përdorën, do më thëmë teknologjinë dhe mënyrën e këtyre të ndërtimit i përdorën për t'i futur dhe në flotën e tyre. Pasandaj, mbas mesjetës, ne kemi lulëzim të marinarëve ulqinak, të cilët i dhanë një frymarrje tjetër detarisë shqiptare. Madje, jo vetëm në vendin e tyre, por ata lëvizën në Shkodër, lëvizën dhe në Durrës, është një histori shumë e bukur e marinarëve ulqinak. Një grup njohësisht të kësaj fushe po bëjnë përpjekje për identifikimin e këtyre anijeve dhe mundësisht të i rindërtojnë ato në përmasa reale. Një iniciativë e disa të rinjve intelektual nga Ulqini u mblodhen dhe vendosin që të bëjmë si projekt identifikimin e Liburnës Ilire. Ne kemi quajtur ulqinake, pasi që vim nga Ulqini, dhe mund të them se ulqinake kanë kontribuar shumë edhe në ndërtimin e flotës detare edhe të Shqipërisë, po edhe të malit të zi. Çështja e detarisë ilire dhe mjetet e lëndrimit të tyre mbeten një ndër fushat më të pahullumtura të historiografisë. Prandaj studiosit mendojnë që në këtë drejtim duhet të hulumtohen urat e brendshme të Shqipërisë. Historiografia botërore, tashmë nëpërmjet dokumentave që unë kam nxjerrë, e vërteton plotësisht që populli shqiptar, historikisht, që nga lashtësia, nga pellazgët, nga ilirët, nga arbërit, nga shqiptarët, ka pasur dhe ka një traditë që ne duhet të krenohemi. Studius për shumë si Tozeri, thot kështu që vetëm kur të studiohen ujërat e brendshme të Shqipërisë, vetëm atëherë historia botërore do të jetë shumë e pasur dhe konkrete. Ose një profesor tjetër italian thot që shqiptarët edhe si njerëz deti kanë ngelur njerëz të famshëm në botë. Studiusit nga Ulqini vazhdimisht kërkojnë që të ndërtohet muzeu detar, që do të ishte edhe një joshje për turistët e shumë të qytetit. Dëshira jonë është që kjo
në të ardhmen ta bi edhe muzeun e parë detar në Ulqin, ku qytetarët apo turistët të cilët vinë në Ulqin të kenë mundësi të njohin traditën e Ulqinit. Ulqini ka histori të bujshme detare dhe dikur ka qenë kantieri më i njohur në ndërtimin e anijeve në Adriatik. Dhe si i tillë ka mbajtur lidhje detare dhe tregtare me Raguzin, Kotorin, Venedikun, Stambollin, Aleksandrin e të tjera. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Saleh. Në një sondazh të ri, CNN-it ish nën presidenti Joe Biden kryeson bindshëm me 15 pikë dallim ndaj rivalëve të tij në garën për president brenda Partisë Demokrate. Sondazhet të tjera japin rezultate më të ngushtë mes zotin Biden dhe senatores nga shteti Massachusetts Elizabeth Warren, ndërsa senatori nga Vermont Bernie Sanders figuron në vendin e tretë. Siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Jim Malone, rritja e senatores Warren në sondazhe ka bërë që rivalët ta vëzhgojnë atë me kujdes. Hello, Warren County! Kandidatja demokrate për presidente Elizabeth Warren njihet për energjinë në fushatën e saj dhe për kërkesën për reforma politike. Ky është momenti ynë në historinë amerikane, momenti i ëndrrës tonë të madhe, të punojmë shumë dhe të fitojmë. Fight hard and win. Sondazhet e nxjerrin atë në vendin e dytë pas zotit Joe Biden, i cili e ka kthyer vëmendjen tek senatorja Warren. Ish nën presidenti vë në pikpyetje qëndrimin e saj për sistemin qeveritar të kujdesit shëndetësor. Besueshmëria ka rëndësi. Në pyetjet me të cilat do të përballet senatorja Warren duhet të tregojë të vërtetën, ose pastaj do të ngrihen pyetje nëse ajo është apo jo e sinqert me popullin. Sondazhet e nxjerrin senatorin nga Vermonti, Bernie Sanders, në vendin e tretë. Ai u rikthye fushatës pas një sulmi në zemër dhe mori mbështetjen e ligjvënëses së njohur demokrate nga New Yorku, Alexandria Ocasio-Cortez. Jam më së i gatshëm të marr zyrën e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Rritja në anketa e senatores Warren e bëri atë presion mbi zonin Warren. Ajo qëndroi fort, nuk u lëkund, por i duhet të qartësoj disa gjëra që të jetë rehat në vendin e dytë. Më shumë se 10 demokrat vazhdojnë të jenë aktiv në garën primare, por për momentin dinamika e garës Biden-Warren ka vëmendjen më të madhe, thot Joe Fortier. Është mbështetja që Joe Biden ka nga komuniteti afrikano-amerikan dhe mbështetja të moshuarve dhe të moderuarve të bardhë. Elizabeth Warren po bëhet zgjedhje e progresistëve, sikur edhe Bernie Sanders. Republikanët po e ndjekin me kujdes garën e demokratëve, përfshirë edhe hartuesin e strategjive John Feehery, i cili e sheh senatoren Warren si favorite. Ajo është në harmoni me bazën progresive të partisë. Ajo mori mesazhet më të zjarrta që nënvizon diversitetin tek demokratët. Ka energjinë më të madhe dhe duket se merr po aq energji nga tubimet. Megjithatë, zoti Biden vazhdon të kryesojë me mbështetjen e votuesve të moderuar të partisë dhe të atyre që kërkojnë një kandidat të fortë i cili mund ta mposhtë vitin tjetër presidentin Donald Trump. Disa njerëz në vendet të ndryshme të botës që tani tregojnë dokumentin e identifikimit për të marrë ilaçe apo ushqime, përdorin beben e syrit apo gjurmët e gishtrimeve. Korrespondentja e Zërit Amerikës Dina Mitchell bisedoi me përfaqësuesit e një kompanie në Silicon Valley që prodhon mjete të reja teknologjike për identifikimin. Senegali po punon për të ndryshuar sistemin e vet shëndetësor, me synimin që çdo qytetar të ketë kujdes shëndetësor për vetëm $6 në muaj. Por më parë qytetarët duhet provojnë identitetin e tyre dhe kjo ka paraqitur një problem të madh. Nuk kanë dokumenta, certifikat lindje, shumë prej tyre nuk kanë lindur në spital. 2 miliard njerëz nuk kanë dokumente për t'u identifikuar.
Për këtë arsye, një numër rritje vendesh po punojnë me kompani teknologjike si Credence ID e Kalifornisë, që fitoi kontratën për të ndihmuar Agjencitë e Kujdesit Shëndetësor të Senegalit për të krijuar një metodë të re identifikimi, atë biometrike. Përdorimi i tipareve të veçanta të çdo njeriu, si shenjat e gishtit ose bebja e syrit për konfirmimin e identitetit, mund të duken si fantashkencë, por po bëhen diçka gjithnjë e mezakonshme. The most exploited people in the world are those that are... Njerëzit më të shfrytzuar në botë janë ata që nuk kanë dokumente identifikimi. Për shembull, dikush mund të shkojë në një qendër të marrëqumësh për fëmijë dhe pastaj të shkojë në një tjetër qendër të marrë prap. Organizatat qeveritare që japin ndihmë, padashje kanë krijuar një treg të zi. Identifikimi biometrik është i debatueshëm pasi shkakton shqetësime etike se mund të përdoret për qeveritë për të monitoruar veprimet e përditshme. Megjithatë, kjo metodë po përhapet në të gjithë botën. Skanimi i bebes së syrit funksionon sepse ngjyra e saj pothuajse nuk ndryshon gjatë gjithë jetës. What looks like a black and white image. Krijohet një pamje e syrit që duket si fotografi bardhëzi. Imazhi analizohet dhe kthehet në një dokument digjital. Credence ID punon në mbi 30 vende. Në Indonezi, pajisjet e tyre të identifikimit biometrik përdoren për të dhënë kredi. Në Argentinë, produktet e kësaj firme u përdorën së fundmi për të identifikuar të plagosurit pas përplasjes së një autobusi. Në Nigeri po përdoret për të identifikuar studentët përpara provimeve. Kështu, ndërsa aspekti etik vazhdon të debatohet, në një pjesë të madhe të botës, kjo mënyrë po përdoret për të zgjidhur probleme. Një nga muzeet më të dashur të New Yorkut, Muzeu i Artit Modern, është duke u riparuar pas një rinovimi prej disa muajsh. Korrespondentja Elena Wolf e Zërit Amerikës vizitoi muzeun MoMA para se të hapte dyert e tij. Më shumë se 3 milion njerëz vizitojnë çdo vit Muzeun e Artit Modern, MoMA. Muzeu qëndroi i hapur gjatë një rinovimi të madh që u zhvillua gjatë verës, por e gjithë hapësira rihapet këtë muaj. Rinovimi që kushtoi mbi $450 milion shton 4500 metra katror sipërfaqe për rreth 1000 objekte të reja arti. One of my hopes is that it's a clearer... Një nga shpresat e mia është që rinovimi të krijojë një rrugë më të qartë të qarkullimit, ta dish se ku je ndërsa kalon pavionet. Sigurisht që mund të humbasësh, por pastaj kur hyn në një pavion ta dish me saktësi ku ndodhesh. Gjithashtu, kati i parë mendoj se është një ndryshim i madh tani në nivelin e rrugës. The street level. Mbi katin e 6 ka një tarac dhe një kafene me pamje spektakolare. Kati i 5 u kushtohet kryeveprave botërore. Këtu vizitorët do të gjejnë Natën me yje të Van Goghut, zonjat e Avenionit të Picassos, Matissin, Pollokun dhe Warholin. Sa më pranë katit të parë, aq më modern bëhet arti. Instead of thinking about a principle of I have to get from A to Z. Në vend të një parimi më duhet të shkoj nga fillimi në fund në vit të drejtë, duhet të mendosh kam një muri mundësish mes fillimit dhe fundit. Opportunities between A and Z. Por edhe me sipërfaqen e re, nuk ka hapësirë të mjaftueshme për 200.000 objektet e artit të vendosura këtu. Dhe ato janë të gjitha kryevepra të një shekulli e gjysmë të kaluar, përfshirë videot e para dhe negativat e parë të fotografive. Kështu që muzeu i ri, i rinovuar, planifikon të qarkullojë ekspozitat një herë në 6 muaj. Mendoj se MoMA e re është një zgjatim i MoMA së vjetër. Ky version i Muzeut të Artit Modern ishte i ngulitur në versionin e mëparshëm. Ky është rinovimi i 5 i MoMA-s në historinë e tij, që bëhet më i vështirë çdo herë, pasi çdo zgjerim nënkupton marrëveshje me autoritetet e qytetit, zyrën e kryetarit të bashkisë dhe agjentët e pasurive të patundshme. Actually, we've run out of space, so... Në fakt, ne nuk kemi hapësirë, kështu që duhet ta shfrytëzojmë atë sa më shumë. Ky blok është shumë i kufizuar, kemi një kish nga njëra anë, pra jemi të bllokuar. Pretty much locked in. Por për MoMA-n kjo s'është asgjë. Mbi të gjitha, arti që muzeu strehon është i pavdekshëm dhe bëhet gjithnjë më i vlefshëm me kalimin e kohës. Ishte ky ditari sotëm, të ndajemi së bashku, natën e mirë dhe mirupafshim.